Falënderimi i përket vetëm Allahut të madhëruar, krijues të gjithësisë, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Rrezikshmëria e talljes me fen. Tallja, shakat, lojrat e çdo lloj forme me Islamin, muslimanët dhe simbolet e tij nuk lejohen. Nuk lejohet të tallemi edhe me lajthitjet që bëjnë grupet e humbura, si sufit dhe shihat, nëse duam t'i kritikojmë, nuk i kritikojmë duke u tallur me ata, por i këshillojmë me argumente nga Kurani dhe Suneti dhe me metodologjinë e të parëve të mirë. Prej llojeve të mosbesimit janë mosbesimi duke mos pasur interesim për mësimin e fesë dhe të adhurimeve, nuk përpiqet të mësoj dhe nuk do t'ja di për fen, si mosbesimi i butalibit. Lloji tjetër është mosbesimi duke e luftuar fen dhe sulmuar me shpifje, sharje dhe tallje, si mosbesimi i buxhehlit, Ebu Lehebit dhe Firaonit. Pra, ai që tallet dhe luan me fen, ka mohuar fen me mohim që i ngjan mohimit të atyre që luftojnë dhe cënojnë fen. Disa njerëz thonë, o vla, por unë zemën e kam të bindur me Islamin, si mund të mohoj fen nëse tallem? Të shash Zotin, profetin, lavdërim dhe paqja Allahut qofshin mbi të, dhe fen nuk ka problem? Kur i thua, shaje mbretin, ose presidentin thot jo, se të burgosin, ka prej njerëzve që kur nxehen shajnë Zotin, por kur nxehen nuk shajnë presidentin, as nuk i grisin parat, dhe as nuk i shajnë baballarët e tyre. Kjo nuk është e mundur për ata, ndërsa për të sharë Zotin ose për të tallur me fenë e tij e kanë të lehtë. Allahu është më i madhi. Allahu Ekber. A me Allahun tallesh dhe luan? Nuk gjetë gjë tjetër për të tallur vetëm se me Krijuesin? La ilaha illa Allah. E vërteta më e rëndësishme dhe më e madhe janë këto të trija. Allahu i madhëruar, argumentet e Allahut të shëriatit dhe të universit dhe pejgamberët e tij, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi ata. Dhe disa nuk gjejnë tjetër për t'u tallur dhe luajtur në mesazhet e tyre në rrjetet sociale vetëm se me hadithet, ajetet dhe fjalët e sahabëve. Talën dhe i përshmojnë ata. Betohet në Allahun dhe në dikët tjetër përveç Allahut dhe thot po bëj shaka. Shakaja në këto çështje nuk është shaka, por është serioze dhe dezerton nga feja. Allahu na ruajt. Pra, kjo është një çështje e rrezikshme. Ajeteve dhe haditheve mos i afro vetëm nëse je i friksuar dhe me seriozitetin më të madh dhe me frikë respekt. Besimtarët e vërtet janë ata të cilët kur i përkujtohet Allahu u friksohen zemrat dhe kur i ulezohen ajetet e Allahut u shtohet besimi. Ndërsa të tallesh dhe të luash është e papranueshme për besimtarin. Sot shikon mesazhe ku tallen me dietarët e medhebeve për shembull, ose me njërin prej tyre, ose me argumentet që ata argumentohen prej ajeteve dhe haditheve. Gjykimi është i qartë. Tallja dhe sharja e Zotit dhe fesë të tij dhe profetit lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të është mosbesim dhe mohim i madh. Nëse tallja e tij nuk është e qartë, si për shembull thot një hadith dhe pastaj qeshin njerëzit me fjalën e tij, e këshillojmë dhe nëse bindet, atëherë pranohet justifikimi i tij. Por nëse ai insiston në talljen e tij dhe vepron prap, ai ka bërë kufër mohim, Allahu na ruajt. Kështu vepruan disa prej atyre që luftuan me profetin lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të në luftën e Tebukut dhe than për sahabët që janë këta hafiza barkë mëdhenj. Disa prej tyre
që e kanë zakontallin me çdo gjë thon, o vlla, thjesht po luajnë për të zbavitur. A me Kur'anin dhe Sunetin do të zbaviteni? Gjithashtu, ato të cilët tallen ose shajnë sahabët, Allahu qoftë kënaqur me ata. Ata në të vërtetë kanë sharr Allahun, kanë sharr fenë Allahut, kanë sharr të dërguarin e Allahut, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Sepse Allahu është ai i cili i zgjodhi ata, sahabët, për shoqërinë e profetit të tij. Dhe ishin ata që transmetuan këtë fe tek ne, tek njerëzit. Dhe gjithashtu, sharja e shokëve është sharje për personin, sepse njeriu është në fenë e shokut, në moralin e shokut të tij. Sahabët, ki kujdes, përmendi gjithmonë vetëm për mirë. Allahu na udhëzoft në rrugën e drejtë.